që ju that, kush më shume, kush më pak, një pjesë të tyre që janë pikat bazë të programit Lëvizjes Shqipëria bëhet, kemi dëgjuar dhe kam patur dhe partitë të tjera. Në mos të gjitha një pjesë të tyre, demokracia reale, reformimi i sistemit zgjedhor. Pyetja që un kam është, çfarë do sjell? Pra, çfarë besimi keni ju te kjo lëvizje se mund të ndryshojë? Pse pak a shumë ato që thar, i kemi të dëgjuara. Po shumë mirë, patjetër që i kemi të dëgjuara, se kemi qenë 2008-ën që i kundërshton. Pra, unë e thashë nuk kam qenë nga njerëzit e parë që në 2008 që i kanë kundërshtuar. Pra, po çfarë sjell ndryshe kjo lëvizje? Çfarë sjell ndryshe kjo lëvizje ose sa do bindi, nuk e di, sa do bindi njerëzit që ti bashkohen, që ta mbështesin. Nuk është një eksperiencë personale, më që jemi duke folur për ndryshimin e sistemit. Në 2008-ën ligji për parazinë gjinore vendosi 30% të kuotave gjinore dhe u vendosën aty dhe thanë kjo është një arritje e madhe, kaq mund të arrini, nuk arrini dot më shumë. Ajo që ne ishte bërë një luftë 20 vjeçare për kuotat gjinore, u fut 30% dhe partit politike e morën dhe futën në fund të gjitha listave të tyre, duke qenë se ne kemi një sistem me lista të mbyllura, patjetër që gratë dhe vajzat nuk dolën dhe nuk u përfaqësuan as në parlament as në këshilla bashkiake. Në atë moment kur ne rifilluam luftën për të rregulluar sistemin e përfaqësimit grave dhe vajzave, gjëja që na u tha më një herë është që nuk ndryshoni dot të gjën, sepse kjo është vendosur, edhe sepse nuk bëhet, nuk ka ndryshime në Shqipëri. Pra çdo që ju të bëni asnjë gjë nuk ndryshon në Shqipëri. Jemi hap pas hapi. Është një përpjekje e madhe e disa vizjeve të ndryshme në këtë rast për drejtat e vajzave dhe grave politik, të cilat njërë të bashkuara, njërë veç e veç, më shumë të bashkuara, me mbështetje mbar kombëtare, jemi sot në pikën më të lartë të përfaqësimit, jo vetëm në rajon, por edhe në disa vende të botës. Kështu që kjo pjesa që nuk bëhet asgjë do ndryshojë, është çikë e diskutuarme, nga eksperienca ne kemi parë që mund të bëhet dhe shumë gjëra kanë ndryshuar. Jemi në një pikë që kemi akoma shumë për ndryshuar, po jo se nuk është për të thënë që asgjë nuk ndryshon në Shqipëri, edhe nëse ti mundohesh dhe mundohesh seriozisht. Dakord. Jo, edhe unë duhet të shtoj diçka në këtë logjikë, edhe unë bie dakord. Ne nuk kemi Shqipëria bëhet. Jo, ne nuk kemi një mënyrë tjetër për të kontribuar, ne nuk kemi një mënyrë tjetër për të kontribuar përveç se të merremi me politikë. E kuptoj. Domethënë, cila është mënyra tjetër? Domethënë, ne biem dakord që ata kanë mbyllur sistemin, ata kanë bërë një sistem që të përfitojnë vetëm vetë, që të qëndrojnë vetëm vetë, po a kemi ne një mënyrë tjetër për të bërë përveç se të angazhohemi, të themi ide tona? Ju me drejt do thoni që këto nismat e reja nuk kanë pasur asnjëherë sukses, Rezarti s'ka arritur as ta regjistrojnë në gjykat nismën e tij. Po, partia e Liris mund të konsiderohet deri diku e suksesshme. Nuk jam dakord që nuk kanë pasur sukses. Do unë po ju them. Kush ka pasur sukses? Për shkakun do konsiderohet. Ja disa elementë që unë do i vë do ka bëhet edhe çfarë konsideron sukses. Po, ja, këtë. E para suksesi i parë është që këto partitë e reja janë të vetmet që kanë futur në terminologjinë publike, në debatin të publik, thelbin e problemit që ka Shqipëria në gjykimin tim. Jam pikërisht këto partitë e reja që thonë që problemi kryesor i Shqipërisë është ky sistemi i kryetarokracisë që ca njerëz marrin gjithë vendimet për të tjerat.